kohëve të fundit personat të cilët ka një YouTube kanal apo edhe faqe në rrjetet sociale ku sjellin fotografi apo video të bukura është bërë edhe më modern, është bërë më hit, është bërë diçka më trendy të cilët shumë veta ato të cilët kanë dëshirë të flasin, ato të cilët kanë dëshirë të sjellin diçka të bukur e shfrytëzojnë këtë mundësi, pse jo. Kjo është edhe arsyeja se ditën e sotme kemi përzgjedhur pikrisht flasim për këtë temë, sepse kemi në lidhje nga Shqipëria dy vajza shumë interesante të cilat me videot e veta janë duke bërë bujë shumë të madhe, jo vetëm në Shqipëri, por edhe më gjërë. I kemi Marilenën edhe Brunën. Përshëndetje! Përshëndetje! Unë jam Marinela. Unë jam Bruna. Ne jemi dy shoqe të ngushta që kemi një channel në YouTube. Ju dëshiroj gjithë të mirat, përshëndetje edhe nga ne. Përshëndetje. Të njoftohemi pak kush është Marinela dhe kush është Bruna, vajzat të cilat ka bërë një boom shumë të madhë në rrjetet sociale. Oh, faleminderit shumë. Unë jam Marinela. Ndërsa unë jam Bruna. Ne të dyja jemi dy shoqe të ngushta që patëm një dëshirë të përbashkët për të krijuar një vlog. Edhe këtë e realizuam para një viti. Ne kemi punuar të dyja në të njëjtin pavion, sepse ne jemi mami që të dyja në profesion, por me një dëshirë të madhe për të bërë të famshme dhe vlogere. Edhe kështu filloi historia jo me vlogut. Si filloi kjo si dëshire? Patët vështirësit e veta në fillim, nga ju lindin idejat për video, çka keni dëshirë që të sjellni për ato të cilët ju ndjekin? Atëherë, ne në profesion jemi në fakt infermiere, më saktë mami, dhe një ditë duke për mua bëhet tek puna, të dyja kishim dëshirën për të bërë gazetare, për të bërë pjesë e televizionit, dhe duke qenë që ajo mundësi tani për ne nuk ishte më, sepse ishim në profesion tjetër, menduam si ta realizojmë. Dhe menduam që të hapim një kanal në YouTube. Po. Duke qenë filloi, po. Kishim shumë kimi me njëra tjetrën, edhe në punë aty krijonim shumë batuta, tërkohës, kishim dëshirat një ita. Përshtateshim shumë mirë me njëra tjetrën. Po, të rriqeshim gjithmonë, edhe njëherë kemi bërë një udhtim të dyja bashkë, edhe gjatë atij udhtimi ishim gjithkohës foto, video. Kjo që ne vlogujon i parë, në fakt, udhtimi. Edhe thamë, pse jo, pse mos e filmojmë, pse mos e bëjmë një vlog, dhe kështu bëjmë pak a shumë atë dëshirën tonë realitet. Do shta na ecën. E kështu filluam një video, dy, tre. Kështu video në parë. Eci mirë videoja parë. Në më shtetën shumë. Ka pasu gëgjaj. Që të që merë një misë shumë pozitiv, shumë i bukur, gjësia që merë një nga kanale. Me gjitha të, ne gjithmonë e kemë bërë me shumë dëshirë, ecën, nuk ecën, videoja YouTube-it, qajnë pak t'i ka, ne gjithmonë se i do e bëjmë se e bëjmë, është dëshirë ajo në shumë pasion. Po, e kemi me pasion. është në rajon, ajo është të bëjmë, të fanë shumë një ditë në gjenë, si kara Ferrari, edhe të kemi ajo shumë followers në YouTube, sa në mbushet zemra. Sa followers sa keni për momentin? Sa momentin si më shumë. Diku dhe një mje ca. Mos ta i pyet më mirë. Po që se të ju sa keni mirë. Tani ka filluar dhe YouTube-it të bëhet me pages, sepse më për para nuk ka qënë, dhe Bruna më shtyp nga kënda, më thot mos të tregoj, për së mos të tregoj. Kështu që tani kemi dhe më shumë dëshirë për t'i bërë video. Është një hobi fitim prurës? Pa, me gjithë se nuk e kemi bërë për pjesën e fitimeve, se ne nuk e dini fare në fillim që YouTube-it mund të paguhet dhe videot e YouTube-it paguhet, por tani është një shtys më tepër, pse jo, pse mos e vazhdojmë? Kur është dëshirë shumë e madhe, sepse ne nuk na pengon. Po, sepse në ditët e sotme, në fakt, YouTube-i po bëhet si punë e parë. Ka shumë YouTuber e do me thënë që nuk punojnë asë një punë tjetër, por gjithë fitimet e tyre i marrin nga kanalin YouTube. Ndërsa ne për post punës është tjesht një pasion, është tjesht dëshirë. Kështu që nuk është se na intereson shumë pjesa e pagesës, se sa na intereson kënaqësia që marrim nga vlogët. Me gjithë se është dhe shumë e vështirë, sepse tani më përpara e kishim më të letë, sepse ishim bashkë, jetonim afër me njëra tjetrën, ishim në të njëjtën punë, udhime, çdo gjë e bënim bashkë të dyja. Por që prej një viti unë jam larguar nga Shqipëria, edhe ka filluar një jetë të re në Gjermani, edhe ka qenë me vërtet shumë e vështirë. Tani do qaju. Edhe kemi bërë një shkëputje për afërsi 7 muaj dhe nuk e postuar asnjë video, po sepse nuk dinim si ti postonim, duke qenë që nuk ishim bashkë. Por e gjetëm mënyrën më në fund. Po.
Pas... Një javë Marinela, një javë unë, kështu që tani postojmë. Dhe pse vetëm postojmë. Kemi postuar në fakt një video bashkë, kemi gjetur mënyrën kështu duke folur në WhatsApp dhe kemi regjistruar me kamerë. Dhe ka dalur mirë, kështu që do përpiqemi të bëjmë sa më shumë video bashkë ashtu. Është ëndra që do ta vazhdojmë edhe nëse nuk ecën punë e madhe, ne ndihemi mirë, jemi të lumtur me këtë që bëjmë, e gjejmë shumë veten aty, kështu që ka një kërkesa shikuesit e kanalit tuaj, ju thonë pse nuk flitni edhe për diçka, për një temë caktuar, ju sugjerojnë për çfarë mund të bëni video? Po, në fakt na sugjerojnë, përgjithsisht bëjmë video nga jeta e përditshme, video funny, video përqeshur, prank, unë i kam shumë qef prankët, bëj shumë prankët. Bruna, unë jo, para bëj prankët. I kam bërë të Marinelës, shoqeve, i kam shumë qef. Por dhe na sugjerojnë, sigurisht. Ne kemi dhe një adresë në Instagram, që është e përbashkët me blogun. Tani, kjo pandemia ka bllokuar shumë çka, edhe udhëtimet kanë qenë shumë të kufizuara. Nuk keni pas mundësi që të udhëtoni, qoftë Bruna të vinë tek ti, apo edhe ti të vish në Shqipëri, apo edhe një udhëtim në një vend të tretë. Si a keni bërë? Sepse aty vjen edhe inspirimi çdo herë kur udhëton, kur hulumton diçka të re. Ka qenë shumë e vështirë me thënë të drejtën, unë kam ikur në Gjermani në kohën kur ka filluar pandemia, kam ikur në shtatë, kishte nisur. Sa po kishte nisur dhe ka qenë periudha më e vështirë e jetës time, se jo vetëm faktisht ishte vend i ri, njerëz të rinj, gjuhë e re dhe shumë e vështirë si Gjermania që është pak vend i ftohtë, por ishte edhe kjo periudha e pandemisë që çdo gjë u mbyll, një katastrofë vërtet, u mbyllën edhe kufit dhe unë nuk mund të vija në Shqipëri. Dhe ndenja 7 muaj pa ardhur në Shqipëri. Dhe kjo ishte periudha që ne e lam YouTube-in dhe nuk është se kishim një... Po, nuk kishim një ide se çfarë mund të bëni. Unë kam qenë vërtet shumë e stresuar atje, nuk po orientohesha dot me jetën në Gjermani dhe nuk e kisha mendje fare te YouTube-i. Pastaj kam pasi u hapo kufit, po Marinela erdha në Shqipëri dhe aty bëm prap rifilluan përsëri videot. Ti i bënim nga e para, pasi shkëputje 7 mujore. Pa. Sepse Marinela të paktën e kishte mundësinë që mund të vinte për arsye të letrave që punon ande, ndërsa unë nuk mundem fare, as tani nuk mundem që t'iki, madje çdo ditë lutemi që të hapen kufit, pandemia të mbarojë, të bashkohemi. Bashkohemi dhe të shkojmë më shpesh dhe takohemi më shpesh me njëra tjetrën. Sepse normalisht njëherë vjen Marinela, njëherë shkoj unë dhe takimet tona do jenë më të shpeshta sigurisht. Gjithashtu përveç takimeve dhe udhëtimet. Po, sepse ne në fakt jemi tipa që udhtojmë shumë, kemi bërë shumë udhëtime. Dhe tani vetëm presim që pandemia të mbarojë dhe për gjithë ti fillojmë jetën prapë nga e para, edhe gjithë ky stres mbaroj për gjithë. Të shëtisim pafund. Kjo është ndraja jonë, të shëtisim. Që jeta të jetë njësoj siç ka qenë, mos jetë më kështu me stresë, me ankthe. Megjithatë ne ja kemi dalë. E hoqë më mirë stresin. Gjithmonë pozicionin e normalitetit. Sa duhet të njihni shumë mirë njëra tjetrën që të ketë një video apo edhe një mesazh për të cilin e sjellni nga ajo video të jetë i suksesshëm, të arrij bash ta ketë atë mesazhin e fortë. Të tregoj një që, po, nuk e di a do themi dot vetë, nuk e di a do themi tonë mendova. Çfarë mendove që ne nuk bëjmë kurrë skenar. Po, asnjëherë. Ne të gjitha videot ne nuk mendohemi kurrë. Edhe para kësaj interviste Bruna ka ardhur tani, para 2 minutash këtu te punë, ne nuk mendohemi asnjëherë çfarë do themi. As në video. Prandaj Marinela e përmendi dhe kimia, sepse kimia është aq e madhe. Sa ne dyja kuptohemi, e kuptojmë shumë mirë njëra tjetrën. Nuk ka nevojë që të bëjmë diçka me plan. Si jemi përgatitur kurrë për asnjë video. Për asnjë video. Thjesht nxjerrim telefonin dhe themi do e bëjmë kështu. Ose siç ishte videoja e picës, që bëm një challenge me picë. Kjo ishte vetëm ideja. Ne kishim vetëm idenë që do bëjmë të challenge. Po, pastaj thjesht ndis kamerën dhe fol, nuk e mendojmë kur çfarë do themi, nuk bëjmë as editime të videove. Përgjithsisht vetëm kur del shumë e gjatë videoja ne shkëpusim, e presim se ndoshta ndonjëherë humbet interesin, po që ta editojmë se kanë folur keq apo se thash diçka keq apo se të se kemi bërë kur. Kuptohemi shumë mirë. Do të mbase jemi një tip. Kemi një gjë që kemi një story. Kur gjë mendojmë një story dhe prandaj nuk vetëm se kemi një problem, zihemi kush do e nisi dhe kush do flasim më shumë. Ky është problemi. Është problemi më i madh i jonë. Dhe pse tani mendoj që njohim njëra tjetrën shumë mirë. Kemi arritur ta njohim aq mirë dhe sa më shumë e njohim, mendoj aq më shumë përbashkëta gjejmë ti njëra tjetra. Po,
edhe unë kështu e ndoj, njoft 100%. Unë e di kur është Bruna e mërzitur, e di çka ka, dhe madje çuditem shumë, më ka bërë një prank Bruna sigurisht është shumë e mërzitur me mua, jam çuditja shtmanse shumë se tash kur u mërzit dhe unë nuk e kuptova. Gjë që ne e njohim me vërtet shumë shumë mirë njëra tjetrën dhe ja dim dhe mendime më të thella, dhe kur flej gjumë e di se çka po bën Bruna. Më tregoni pak kush ju përcjell më së tepërmi, ti keni ndjekësin nga Shqipëria apo tani keni kaluar kufijt? Shumica kaluar, shumica shqiptar, duke qenë që ne videot i bëjmë shqip dhe normalisht ato i kuptojnë videot më shumë, po që kemi edhe nga vendet e tjera, nga Gjermania, nga Italia. Ka filluar gjithë kolegët e mi, gjithë mjekët, infermierët, mami, të gjitha. Gjermania më shumë, Arabia tashmë, arabët. Marinela ka bërë një video me një shoqë arabe, edhe nga Arabia. Sepse te kanali dalin dhe vendet nga ku e kemi shikueshmërinë dhe kemi edhe nga vendet tjera. Mbase nuk na i kuptojnë, por mbase ndjen atë pozitivitetin që ne duam për cilën. Po, aty çfarë është interesante te puna ime, ato kanë një respekt shumë të madh për pjesën që një person nuk bën vetëm këtë punë, por merr edhe me diçka tjetër. Dhe në momentin që e kanë marrë vesh, unë merresha edhe me vlogun, janë çuditur aq shumë sa kanë filluar të gjithë më kanë bërë subscribe dhe filluan aty te puna, i hapën komplet videot tona, sado që nuk kuptonin asgjë. Më thoi ma, t'i lutem ma përkthe ç'a po thua, ama i ndishtin të gjitha videot me radhë. Kështu që gjithë miqësia ime që është aty në Gjermani, qoftë gjerman, italian apo grek apo dhe arab, sepse ne jemi multikulturë. Do të kemi shumë kultura të ndryshme mikse, dhe të gjithë na ndjekin tani. Madje na ndihmojnë edhe me share, na bëjnë share në Instagram dhe në WhatsApp, gjithmonë na ndihmojnë që të marrin sa më shumë views. Madje edhe më lutën që t'i bëjmë, po që t'i bëjmë dhe me përkthim gjermanisht, pa ajo do shumë punë. Do shumë punë, po mbasi një ditë mund të realizojmë. Ose të paktën në anglisht, sepse duke qenë që anglishtja është po, kuptohet nga gjithë. Mbasi një ditë mund t'i përkthim në anglisht videot tona. Flasim pak për punën tuaj, të cilën për profesionin, të cilin profesion e ushtroni, do të thotë nga cili edhe merrni pagën mujore çdo herë. Për mami, si është kjo punë? I lehtësoni ju ato femrat të cilat janë ato problemet më të mëdha, mendojnë se janë problemet më të mëdha të jetës për disa momente, e sjellni në të qeshur gjithë situatën? Po. Shiko, profesioni i mamis është profesion që t'jep shumë emocione. Do me thëtë, kërë e shofin nga jashtë, e shofin që mënë, wow, si e bën, e fmeshme. Duke të shumë i vështirë. Duke të frikë shumë. Është i vështirë, ka shumë përgjegjësi, por ka shumë emocion. Është tirish të ndihmosh femrën në momentet më të vështira të jetës saj, sepse realisht lindja pa dashuria frikën askujt, procesi i lindjes është shumë i vështirë, shumë i dhimbshëm. Por shqyr Zoti sot ka medikamente, ka lloj-lloj që të ndihmojnë që ta lehtësojnë dhimbjen. Po puna jonë është që ne ti qëndrojmë afër, ta mbështesim me fjalë, qoftë edhe me masazh, kurrizje, me çdo gjë e ndihmon atë që ta lehtësoj, qoftë edhe diun me një buzëqeshje, do të jashtë gjë, po mund t'i japi shumë gërcësi. Dhe vetëm ajo faleminderit që thot pasaj për ne është shumë. Po. Në Gjermani të bëjt dhe dhurata shumë bukura me fotot e bebi dhe emrin tënë, gjë që është një kujtim shumë i bukur që mua më bënd të ndihem shumë mirë sa herë marë. Me thënë, gjdo lindje që unë presë, më vjen fotoja e bebit me emrin tim aty poshtë dhe një falenderim, është një vlerësim jashtë zakonshëm. Kështë ne tani jemi bërë që nuk i ndajmë do, as profesionin, as kanalin, kështë që nuk mundemi, të dyja na japi një emocion dhe një knetësi shumë të madhe. Marinela, si u gjetë në Gjermani? Në më falë sute? Si u gjetë në Gjermani? Si janise jetës atje? Dhe gjo, si u gjetë asë vetë se kuptova. Unë kam qëmë një patriote shumë e flakë të Shqipërisë. Bashdojnë dhe? Dhe bashdojnë të jemë, po tani që ka fëllur jetës në Gjermani nuk duat këthejmë në Shqipëri. Po si u gjetë a ishte kështu që këtu në Shqipëri, nuk e di edhe në Kosovë, besoj ka filluar kjo faza që gjithë infermierët shkojnë në Gjermani dhe gjithë shoqëria ime, çfarë kemi qenë në atë spital, kanë ikur që gjithë në Gjermani dhe gjithë më thoni, më shkojnë Marinela të lutem, filloj e kursin, jetë ajo të do ndryshoj, nuk është njësoj si në Shqipëri, çdo gjë është shumë herë më mirë. Dhe thash pse jo, po e provoj. E provova, me gjithë se ishte një procedur shumë e gjatë, sepse duhet më shumë se sa një vit që të bëje kursin e gjuhës. Kam bërë më shumë se një vit kursin e gjuhës, pasaj për ne, për mamit është dhe pak më e vështirë për faktin, sepse diploma jonë duhet konvertuar dhe duhet bërë për sëri atje provim. Unë pata fatë,
pata me vërtet shumë fat dhe gjeta një dhe gjeta një kontratë shumë mirë në një spital universitar në Gjermani. Kam bërë intervistën me ta në gjuhën gjermane, më pranuan, shkova atje, edhe fillova jetën time të re atje në Gjermani. Larg meje. Larg punës, larg familjes, larg gjithçka, ishte periudha, ta them me të vërtet, është ka qenë periudha më e vështirë e jetës time. Po, po, mendoj që tani ja ka dalë shumë mirë. Po, tani ka kaluar një vit, por që pjesa e fillimit ishte me të vërtet nuk dua ta kujtoj sa lot kam derdhur e sa kam vuajtur. Po them që Zoti ta shpërblen, kështu që tani jam shumë mirë edhe ndihem me vërtet shumë rehat. Dhe mendoj që kam bërë zgjedhjen e duhur. Më tregoni pak tani, çfarë planesh keni? Je për pushime në Shqipëri? Sa video planifikoni të realizoni apo edhe ku mendoni të shkoni me videot tuaja me kanalin tuaj si në YouTube apo edhe në rrjetet sociale siç është Instagrami? Unë kam ardhur dje nga Gjermania, edhe do të jem fat të bëj video e parë. Po, dje e bëm videon e parë sepse ne ç'është le tham veç parë, ne nuk i planifikojmë, nuk planifikojmë asnjë gjë. Ne thjesht dhirim telefonin dhe e bëjmë. Dje e bëm videon e mbrisë ardhjes time. E bëri Bruna në fakt, pa. Nuk e dija. Nuk është postuar akoma në fakt, besoj mund postohet sonte ose nesër. Po. Çikoj kur ta editoj. Dhe në moment që më vin në Shqipëri, Bruna nuk më ndahet asnjë sekond, kështu që ne çdo moment do bëjmë video pa. Dhe kemi menduar që të bëjmë disa video. Në fakt do bëjmë dhe një udhtim. Kështu që besoj që dhe udhtimin do ta filmojmë gjithë dhe do ta postojmë në video. Që kemi shumë plane, normalisht, për shumë uftime, po vetëm na pengon tani vetëm pandemia. Në momentin që pandemia do ikin, ne vetëm do vëtojmë. Vetëm do vëtojmë, vetëm do filmojmë, vetëm do postojmë. Në Gjermani, në Shqipëri, kur t'ikin në Gjermani, Marinella do më nxirja ndej, do më shërtisja ndej, do një Gjermani, dërsa kur Marinella të vinë Shqipëri, sigurisht do vëndoj shërtisja. Me gjithë se ne kemi udhëtuar shumë në fakt, dhe tani po mendojmë se ku do ikim këtë fundjavë, mos nga që i kemi këtu në Shqipëri kemi bërë shkuar në shumë vende. Si sa i kemi udhëtuar, po gjithsesi do i gjejmë diçka dhe do u them përsëri. Kështu që mund ta nxjerrim edhe një pyetje në Instagram. Po, do ishte na sugjeroni në ndonjë vend ku të shkojmë. Po që keni mundësi, u thoni drejt ulqinit ton të bukur, kështu që jeni të mirë sa ardhura. Pse jo? Bukur. Ulqin, pa. Nuk kam qenë në ulqin, ulqini është shumë i bukur. Dhe madje po, do ja sugjeroj Marinelës se tash si thuaj tash sikur të ikim në Kosovë, sepse vërtet ka vende shumë bukura. Unë kam qenë shumë herë në Kosovë dhe më pëlqen shumë dhe po e diskutonim, kështu që mund të vim dhe atje. Jeni të mirë se ardhura, sa i përket udhëtimeve, sa i përket asaj që çdo herë një qytet sado që i vogël të jetë sjell diçka të bukur edhe një kënaqësi, pse jo, të ketë edhe ulqini një video nga ju. Shumë i bukur, pa. Deti ulqini të shperl, këshu që mua më pëlqen shumë ulqini, kam qenë njerë, se jo, vim prafë, isha dhe po kryoj fansa dhe aty. Nuk i dihet. Rinda të bëjmë një vlog në ulqin. Nuk i dihet, se jo, vajza unë ju falenderoj që keni ndarë kohën tuaj me shikuesit e televizionit të UTA, ishte knajtësi, e nisim një dit pak më ndryshe, me të qeshura, me gjëra pozitive dhe të bukura, edhe ja vlenë gjdo herë. Faleminderit. Faleminderit juve. Ishte knajtësi. Urojmë shumë fat dhe një vit të mbarë, ishala shëndet dhe vetëm shëndet. Pa, shëndeti është më kryesore, sidomos në këtë periudhë pandemie. Faleminderit. Gëzuar edhe juve, gjithë të mirat. Nga korona, ju lutem, bëni kujdes për veten. Faleminderit për këto këshilla. Vajza suksese. Faleminderit. Shikues të nderuar, Bruna dhe Marinela ishin me neve në lidhje nga Shqipëria kësaj herë, edhe folëm për vlogun e tyre, folëm për videot e tyre të bukura, ato të cilët çdo herë sjellin pozitivitet ka ato të gjithë cilët i ndjekin. Bëjmë një shkëputje të shkurtër, rikthehemi pas pak.